Historia 2000-vjeçare e krishterimit shqiptar është përmbledhur në një libër në të cilin janë përfshirë 36 studime të historianëve europian, por edhe emra të njohur të botës akademike shqiptare. Këto materiale janë produkti simpoziumit të madh shkencor që është mbajtur në vitin 1998 në qytetin Arbon të Zvicrës. Prezantimi i këtij libri u bë përmes një aktiviteti të organizuar në Lezhë, ku ishin të pranishëm historian, akademik, studiues dhe përfaqësues të klerit katolik, si dhe autoritete vendore. Me të vërtetë është një pasuri e shtuar, pasuri e veçantë, 25 vite që po do të dhëj libër, po do të zgjasë rëndësia e këtij libri dhe do të diskutohet për të edhe 25 vite të tjera, ndoshta edhe më shumë. Duke parë edhe cilësinë e materialit që janë publikuar aty. Ne i arritëm qëllimin që të përhapim lajmin e mirë se të krishterët e parë në Evropë kanë qenë pararësit tanë. Dhe ky lajm u përhap nga goja shkencëtarëve, u përhap edhe nga goja mësafirëve, sepse aty kanë qenë ish më pak se 1000 veta prezent. Edhe dikun mbi 45 shkencëtarë. I peshkvit diocezës së Lezhës, Otavio Vitale, tha se ky libër është një mundësi e mirë për të informuar më shumë mbi vlerat fetare, pasi sipas tij një popull që në kenjet të kaluaren rrezikon të mohojë kulturën. Le të informohemi dhe të studiojmë më shumë për sa i përket vlerave fetare, sepse një popull që nuk e njeh të kaluaren do të rrezikojë të mohojë kulturën në të ardhmen. Lutem Zotin për të gjithë ju dhe për të gjitha brezat e rinj që të jeni krenarë për kulturën dhe fenë krishtere dhe ta jetojnë çdo ditë atë në jetën e tyre. Përmes këtij botimi të titulluar 2000 vjet krishterim tek shqiptarët, del në dritë fakti se kombi shqiptar ishte ndër të parët që e përçafoi krishterimin në Europë, e shekull më vonë pranuan edhe popujt e tjerë.